Mirë se vini në klubin e shqiptarëve me Geraldkën, që është një mund futboll, edhe Adin që është samotizm, edhe pastaj arbitri që jam. Okay. Topi ja ku është. Pajtoni. Dorë. Ashtë. Një. Pa. Okay. Toni e fitoni. Shmangi e bukur. E ka. Se ka kapur asë një topin që da. Okay, that's it. Dallo. Oh. Bravo. Fitovi ajo në blu.